Guten Morgen, usta. Morgen, mirë pash bërëm në shteri. Dishta me i po dhe ergona. Ski që ashe shoku jam se ergona të but. Në dzit, të mirë, të kuq, caret, ma vet, pasha shpirë të nënës të halakotin. Për kvalitet, për ergona më së mdra. Edhe be për të bëj, që apre qitë ergan. Edhe që farë ftofti po vjen, si vjetë, për të bëj be që ki me doshtë, ma shumë se rëpë të shpiz ki me doshtë të ergan. Mëre bu... Po të bëj beon që kime pritu mu qubile me dojnë dhe në vajtore uj me derë. Se s'ko kësë jërgona, bile s'kan posë faj, njerëzit e meqëm që kanë thonë mishtë matë mirët njerët kush janë, dijet nuk janë ka lablak. Kre veti, jërgoni, jastëki, cigaret, qeni, dekolicë, dekerë. Elam ta. Janë dhe dosë Po ma gjonë ti mu e njerëgan të mirë. Ta gjohë e shoku jam, ti veç falë edhe ka thëmë që vare pëtën, apiton. A me të me lula, a me të me sport billin? Kadal. Me kon? Me sport billin, me billin. Edhe billi, edhe këtu në paska hinja? Pa, nonën në këty në ndërkomtarve. Po, billi, Gjoni, Gjorgji, në ufutën, këtë tollën për në morën. Këtë bugjeti Kosovës gjindet sët në përgjepa tyne. Tash, edhe në ergon. Billi, Gjorgji, Gjoni, s'ki qaj bon, na hin po, anë i shubili ti, apë të një me lula të japë unë ty. Me qëra? Kjo t'a boj verë, t'a boj sabah pasha kryet e nonës. Se që po dohë nona, mas po dohë në qike eger, a? Ja bre bac, pse... Gjo ma njo me Shqipunja. Me Shqipunja. Ja bac, me Shqipunja, shumë pa vjen, kja që kina shi gjatë verës. Kjo në shqit shumë edhe këta që jërë dhe në këta pijoshti, shumë i kënë t'i deresu më prilgona, edhe që iza, me iza, u martu mbaja ki ka lau baksive, tu me Shqipunja në shku krejt, nuk kam jetë, veç vitin tjetër. Nuk kena... Gjo ma tjetër, bro. Tjetër ta gjoj, bre basti, me lula s'pedon, me billin s'pedon, po ta gjoju në kena na... Që e kom një organ? E kom një organ të marum apostofat për ty, i mushteria ja. Qërë në shukë jam, nuk o gori, nuk t'i dhem se organo dhe o kvalitet nuk për ishte. Qërë shukë jam, a përshë që një organ? Qërë mirë, qërë, panel. A ti që 40-50 gus ka i kanë mytë me ta mushë që t'i organ me pufra me pella? Mirë, a bon? Qërë bre, pa muk. Ka dalë bre, ka dalë. A da për kaldojnë e për du me të kaldojnë paritet? A bon me motë? Me motë? Po kë... Qështë me motë, pa t'ky gjenë perë, nuk ka qështë? Nuk ka problem që shë motë, jënë. Ske jo vitru? Hajti që një. Qe, qërë që shë motë? Qe? Mi qa shanë patatille? Ja! Po të mushëri, po? Qe? Bërë nuk delë qështë, që? Delë bërë? Qështë një mojën e më, që? Marje, pro. Në kokur pa zërgjim. Në kokur... Bire? Mlaut, mlajën e. Që një të? Që? Qasho, qasho. Qështë pa bja, po bja në shpina, po këtë një? Hajde, qëtë, bima. Qëtë të tjë? Qëre? E, bas, që? Qa bat? Qëllet? Qa? Shkurt! Shkurt? I shkurt usta! Heshe shkurt i këmër e këtyre po bët për i mjetë knoqë mërë të... Oj, shkurt në thash matë gotin! Po mirë me shukë jam tja, ki për njeri gjolla për dekt! Për gjoll pës, po mshë a? Për gjoll? Oh, hej! Pa, hej, a përse që ta mu me ki, gjolli rru dhe të pak tja, du mu hapari e shkurt lena! Qo se po dhe miri ki, ndash me bleb dhe i e mos dash ta mu me ki! Gjeshe ju rru dhna!